Radio Televizioni Ora News është dërsuar nga dhoma e tregtisë dhe industrisë me çmimin për realizim 24 orë të lajmeve në kohë reale, të emisioneve me cilësi të lartë dhe të lajmeve investigative. Çmimi është marrë nga Zoti Ylli Ndroqi, i cili shprehu bindjen se Televizioni Ora News do të vazhdojë të transmetojë informacion cilësor. Biznesi edhe media janë partner shumë të rëndësishëm. Suksese dhe më shumë fitim vitin e ardhshëm për biznesin shqiptar. Urimet më të mira, jam i sigur që ju mbështesni medien dhe media ju mbështet ju. Urime jemi mirë. Mëndërëm atë gjithë, mëndëruar pjesëmarës, i nderuar zotë kryeministri i Shqipërisë, zoti Meta, i nderuar ministri i Brendshëm, zoti Basha, i nderuar kryetari i dhomës tregtisë industrisë, zoti Jaka, i cili na ka bërë mundësinë sonde të mblidhemi sonde këtu dhe të festojmë si një natë gala për të darë dhe çmimet për biznesin. Po kjo është një traditë e re, dhe normalisht ne si biznesmen në atë shloqë në këtë ambient ka të knashëm. Ju uroj zuar vitin e ri, suksese në familjet juja dhe sa më shumë harmoni në biznes me njëri tjetëri. Një urim të veçantë do uroj stafit e televizionit Ora News, të cilit punoj 24 orë për të sjell lajmin, informacionin të shpejt, të sakt, të duhur në kohën dhe në momentin e duhur. Më falenderoj gjithë. Jo më kot zoti Ndroqi ja dedikoi këtë çmim të gjithë stafit të televizionit, duke treguar edhe një herë se suksesi i Ora News varet nga mënyra e organizimit dhe puna në grup. Një punë që është vlerësuar më së shumti nga publiku dhe interesi i tij për të ndjekur lajmet 24 orë pa ndërprerje. Duket se edicionet e lajmeve, lidhjet direkte me studiot lëvizëse, transmetimi satelitor së fundmi si dhe emisionet e shumëllojshme, kanë treguar se Ora News është një televizion solid dhe i stabilizuar në tregun mediatik elektronik. Në këtë mbrëmje u ndan dhe një sër çmime të tjera, midis të cilave u vlerësuan dhe ministri i ekonomisë, tregtisë dhe energjetikës Ilir Meta dhe ministri i brendshëm Lulzim Basha. Unë dua t'ju uroj të gjithë sipërmarrësve dhe sipërmarrësve shqiptarë një vit lumtur, gëzuar, edhe krishtlindjet gjithashtu. Sukses e mbarësi në aktivitetet tuaja. Pasi suksesi dhe mbarësi e aktivitetet tuaja është sukses dhe mbarësi për gjithë vendin dhe për gjithë shoqërinë tonë. Ky çmim që më jepet mua për plotësimin e kriteret teknike dhe aspektet nuk do të kryeshte kontekstin e një Shqipërie tërësisht transformuar. Të një Shqipërie që sikundër dëshmojnë shifrat e policisë kufitare, qytetarët e saj e kanë parë këtë si një rikthim të dinjitetit tyre. Por jo si një hapje portash për të vërshyer drejt dyreve të Europës siç bën para dy dekadash. Çmime të tjera ju ndan dhe shoqatave, bizneseve dhe personaliteteve me kontribut në fusha të tjera.